Mister, a është kjo ndeshja jote më e rëndësishme si trajner? Si më poshtë e në qekët? Tutte le gare sono difficili, sono importanti. Domani è la più importante. Se parliamo il short moment, domani è una partita importante, sappiamo. Non determinanti. Novembre si decide tutto. Per loro, per noi, per tutti. Però dobbiamo andare indietro da punti, dobbiamo punteggiare, fare la nostra parte. E, quanto riguarda la gara più importante per me come allenatore, la penso che sì, una di loro lì, una di questa, però ci stiamo uguali a tutte le altre. Pa kjo është ndeshje që unë menaxhoj njësoj si gjitha ndeshjet e tjera, por të gjitha ndeshjet janë vështira. Nëse flasim për kohën e tashme, pra sigurisht që kjo është ndeshja më e rëndësishme për mua si trajner, por sigurisht nuk është as pak vendimtare, sepse siç e kemi thënë në nëntor do të vendoset kualifikimi dhe ne atëherë do të flasim për llogaritë që duhet bëjmë. Sigurisht na duhen pikë, duhet marrim pikë dhe ne duhet të bëjmë maksimumin për të arritur kësaj. Edhe për mua si trajner, patjetër që kjo është një nga ndeshjet më të rëndësishme që kam pasur.